Sa shumë ka marrë malimet, po kur bet më morem tretjet jonë. Sa shumë ka marrë malimet, po kur bet më morem tretjet jonë. E miq, përshëndetje të gjithëve, shpresoj të jeni mirë. Mos harroni me datë 9, pra ditën e shtunë do jem në Romano di Lombardia tek Rezidence del Tenore Mille Gusti, adresa Via Dante Alighieri. Kështu që vi aspeto tuti, mos mungoni. Edhe një gjë tjetër, ka marrë vesh që ka shumë ka vajsat mijani, kështu që ju du të gjithëve aty me datë 9, edhe ju tjerve pa përjashtim.